Duhet ju besojnë demokratët, i premtuat fitoren dhe nuk i sollët kurrë në pushtet. I premtuat që do largoni Sali Berishën dhe vetëm i quat në përplasjen në 8 janar, ndërkohë i keni braktisur pasi nuk merrni pjesë në asnjë mbledhje grupi për të ndaluar Sali Berishën që të marrë kontrollin e Partisë Demokratike. Nuk bie dakord me asnjë nga parantezat që shtruat. Unë kam qenë në krah demokratëve në çdo ditë. Aktivitetet tim politike dhe do të vazhdojmë të jem në krahun e tyre. Por nuk e larguat. Por për debat mendoj që ka një forum tjetër, jo përpara këtu. Ashtu. E dyta, personalizimi është smundja më e keqe që u kanë gjetur politika. Asun, askush prej atyre që pretendojnë nuk kanë dorë ta bëjë zezën të bardh, as të bardhën zezë. Por ne kemi dorë të jemi të vërtet me njëri tjetrin, të jemi të vërtet me veten tonë, të jemi të vërtet me qytetarët, të pranojmë gabimet aty kur kemi bërë. Të shpalosim vizionin tonë se si do ecet përpara, të grumbullojmë mbështetjen më të madhe të qytetarëve për këtë vizion dhe të ndërtojmë një aksion politik që ta çlirojë Shqipërinë nga ky gjol që tmerrshëm, ku e ka futur masakra zgjedhore 25 prillit dhe një qeveri e papërgjegjshme me një kulturë pa ndryshkueshmërie që ndonse është e zhytur deri në fyt me skandale, prapse prap bën sikur skandalor asgjë. Zoti Basha, ju deklaroni që persona të cilët janë shpallur në Karata duhet hetohen, por ju, a e keni marrë vizën për në Shëbat, i referohen me deklaratës e Zotit Escobar gjatë vizitës që ka patur me ju në fund të vitit të shkuar? Zotit Escobar më ka ftuar për një vizit në Shtetet Bashkuat Amerikës, ftesë cilën e kam pranuar në cilësinë time sekretari Partisë Demokratike, sigurisht zhvillimet kanë qenë ndrullshme, dhe në prioritetet e kalendarit tim kanë qenë këto zhvillime, por me shumë kënaqësi unë do të vazhdoj kontaktet e ngushta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përfaqësues të tyre edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke hedhur poshtë çdo trillim dhe çdo shpifje që synon të baltos apo të nxi apo të tregoj gjithë këtë betejë parimore që po e bëj për demokratët dhe për shqiptarët si një betejë për interesa personale. E keni marrë vizën apo jo, se se kuptova përgjigje? Unë kam patur një vizë prej kohësh, dhe nëse do të kërkoj, nëse viza, nëse do të më duhet një vizë, sigurisht do ta kërkoj, do ta marrë. Faleminderit.